25 vjetori i Konventës së Kombeve të Bashkuara për të drejtat e fëmijëve e gjen Shqipërinë në shkelje të këtyre të drejtave dhe kjo pohohet nga vetë fëmijët në një raport hartuar po nga vetë ata. Raporti alternativ i dorëzuar në Gjenevë, krahasat e zyrtar, i hartuar me mbështetjen e organizatës Save the Children, bën me dije se një numër i konsiderueshëm fëmijësh e braktisin arsimin e detyruar për arsye ekonomike, materiale dhe infrastrukturore për shkak të qëndrimit të prindërve apo për arsye shëndetësore. Në raporti bëhet me dije se braktisjet janë të pranishme në të gjithë rajonet. Problemi që kemi më shumë është braktisjet. Fillojnë duke përhapur nga klasa e 7, si për shkak të familjeve, shoqërisë apo shumë faktorëve të ndryshme. Por në ndihmën e Save the Children dhe fëmijët e botës Shqipëri, kemi arritur të bëjmë dëgjësime të mëdha. Herëherë kemi dalë fitues, por herëherë kemi dhe humbur. Dhe kemi humbur. Të gjithë jemi të barabartë. Kjo shprehje vlen shumë, për të gjithë njerëzit duhet të kuptojmë se pikërisht të barabartë duhet të trajtohen. Një tjetër problematike e këtij raporti ka të bëjë dhe me përdorimin e substancave narkotike nga fëmijët. 85% e fëmijëve të anketuar thonë që fëmijët veçanërisht djemt shtyhen të përdorin këto substanca, kryesisht nga nevoja për të dukur dhe nga kureshtja. Arsyet të tjera ishin ndikimi i shokëve të shkollës, konfliktet në familje dhe indiferenca e shoqërisë ndaj tyre. Shqetësimet kryesore të identifikuara nga fëmijët në sondazh kishin të bënin me faktin që 65% e fëmijëve thonë që numri i përdoruesve të substancave narkotike ka tendencë të rritet vazhdimisht dhe 53% e fëmijëve thonë që paratë për të blerë drogën sigurohen nëpërmjet vjedhjes, marrjes së parave borxh apo shitjes së drogës.